Qremrat Koceri nga Shkupi tani 10 vite jeton në Londër. Vitin e kaluar ka vendosur që me një pjesë të kursimeve të veta gjatë këtyre 10 viteve të blej një trual në vendin Spile në Shqipëri. Mirë po përshka këtë kufizimeve ligjore ka qeni detyruar që këtë pasurit të regjistroj në emër të një familjarit të ti me shtetësi shqiptare. Andaj ai përshëndet para lajmërimin e kryeministrit shqiptar Sali Berisha për sjellën e një vendimi sipas të cilit çdo shqiptar do të ketë të drejtë të posedoj pasuri të patundshme në Shqipëri. Pa, ky është një vendim shumë i qelluar dhe është për të përshëndetur. Kjo i hap një rrugë, një perspektivë përgjithësi për diasporën shqiptare, cila është interesuar për të bërë investime, ku deri tani kanë hasë vështërsi, siç e dini edhe ju. Pikë pari mund të them për eksperiencën time private, ku vjet kam arritur që të bëj një parcel tokë, mund të thuaj kështu, po fati që kisha familjarë të mi dhe arrita që në emrin e tyre ta qesë të pronësi. Ky vendim i qeverisë shqiptare pritet të stimuloj shumë shqiptar nga Maqedonia në të ardhmen të investojnë edhe në sektorin e biznesit në Shqipëri. Me zhvillimet e përgjithshme ekonomike në Shqipëri dhe me mundësin që të lejohen pasurit të nxirë në emrin e gjithë shqiptarit jashtë Shqipërisë, domthonë është një çështje që mund të mendohet për investime të tjera, domthonë për investime më kapitale në hoteleri apo në ndonjë biznes tjetër në Shqipëri. Në bazë të disa shifrave jo zyrtare, aktualisht 10 deri 12.000 qytetar nga Maqedonia posedojnë pasuri të patundshme në Shqipëri, të cilat i regjistrojnë në emër të familjarëve apo miqve të tyre që kanë shtetësi shqiptare. Ata kryesisht posedojnë banesa ose ndonjë vilë në Bregdetin shqiptar. Një synim të ktill ka edhe Selami Shabani, afaris nga Shkupi. Dëshira ekziston, tash mundësit janë diçka tjetër, por nëse më jep rasti, një kapitali që të më ofron atë kuptim, një fitim, kështu të them. Kam plan që ta kem bërën një banes një dhomëshën në bregdetin tonë. Edhe pronarët e agjencive të cilat trektojnë me patundshmëri në Maqedoni përshëndesin para lajmërimin e kryeministrit Berisha për sjelljen e një vendimi sipas të cilit shqiptarët pa marrë parasysh ku jetojnë, do të kenë të drejtë të posedojnë pasuri të patundshme në Shqipëri. Ata presin fluks të vërtetë të qytetarëve shqiptar nga Maqedonia për të blerë pasuri të patundshme në Shqipëri. Andaj para lajmërojnë se së shpejti edhe patundshmëritë nga Shqipëria do të gjenden në ofertat e tyre për qytetarët e Maqedonisë. Nga Shkupi për TV Klan, Isen Saliu.